Dar nga ana tjetër, çfarë shikojmë neve është që është po ky mjedis, pra, që ku pedofilët, grabitqarë seksual kërkojnë dhe gjejnë viktima. Pra nuk është thjesht ai fakti që un po kërkoj viktimën, po ti e gjen viktimën aty. Dhe kemi patur të shikojmë që ka moshë nga më të ndryshmet, sa fëmijët hyn adoleshencë aq më shumë janë të ekspozuar. Dhe ne kemi patur raste të djemve dhe vajzave. Për shembull, kemi patur dy raste të djemve që nuk kanë në Shqip një fjalë, por që quhet sextortion. Pra që do thot që ti Dhe, dërgon... I bën presion dërgon, me fotot që e bin të dërgoj një foto... Me imazhe, me foto ose me video, pra me materialin e themi, dhe më pas... Dhe ato s'kan dhe pjekurin e dur për të marrë një vendim dhe bjen direkt... Dhe e kanë më të letë të na kontaktojnë neve për të gjetur një zgjidhje, se sa të ulen të lasin në familje. Dhe nga ka qëlluar, për shumë... Ashtu, a? Nga ka qëlluar dy rase të djende, një 13, një mos nga bëj 15 vjeç, kishin ndarë materialet e tyre, të tyre personale, pra më thënë me përmbajtje erotike, kuptohet, ose të natyrës e vetë personale, dhe që më pas ishin tipik nga Nigeria, dhe përgjithsisht janë grupet organizuar dhe Nigeria, mba numër një në botë për sextortion, në fakt, ku ju kërkoshe që shikon në unë dua 2000 euro për këtë gjë. Djali kështë vazhduar diskutimin kështë e në pazarit, onë të një kësaja, dhe ja kështë e ullur dhejnë në 200 euro, kishte marrë kartën e tijatit, i kishte bërë pagesën me shpresën që do mbyllej aty. Që do mbyllej aty. Ka vazhduar vjedhja e kartës patjetër sigurisht. Nuk është vjedhur sepse i erdhi tijatit. I erdhi një mesazh. Fatura në fund fare që ke paguar 200 euro që normalisht një person i përgjegjshëm kontrollon faturën në fund të muajit ose kur do i vjen. Dhe e kishte dalë një shpenzim i pajustifikuar, duke kërkuar gjeti këtë gjë dhe ndërkohë na merr në telefon adoleshenti, thotë që si t'ia them baba që çfarë ka ndodhur, domethënë. Dhe pastaj detyrohesh ty në këtë dhe unë them që është pozitive, po ndërhyn në këtë komunikimin e mbase paksa të prishur midis prindit dhe fëmijës. Pse? Sepse prindi nuk e ka bërë këtë diskutim dhe informim të fëmijës më përpara. Që shiko, në internet, në qoftë se ndan imazhe personale, në qoftë se ndan të dhëna personale, dikush mund të shfrytëzojë për të bërë keq. Të ndodhi kjo gjë, hajde të kunë, se normalisht një adoleshent nuk është i përgatitur, sa do inteligent që tjetë, Altin, nuk është i përgatitur për këtë gjë. Kur më të rritur që mua më vjen pasere, të rriturit, imagjino fëmijët që... Të rriturit në fund të ditës, është zgjedhja jote, pa tjetër. Edhe në qoftë do duhet paguash, se këtu s'ka si institucione, jo, ne do të tregojmë se duhet të paguajnë asnjëherë, sepse ajo është gjë, ajo është një gratsk që nuk aty nuk duhet të bish për aty për impresione dhe kaq. Aty duhet të bësh blog gjithve e të mëradhë mos kthesh asnjëherë përgjigje. Për të thënë një gjë për Nigerinë, Nigeria, Koli, ka të ardhura nga mashtrimet në internet 100 miliard dollar në vit. Domethënë sa peshë fishi i GDP-së tonë.